بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين إشرا دوك لزو إذا جيتا تسا مساجة شوب انترسانتة شبوتون زانين النالت نتريت تريشين يعني تسا مساجة شو lypset me i shkru me të madhe edhe me i vendos tamam nderën e çdo xhamiet. E ndoshta me i përhap edhe në dyrë të krejt shkollave tona, sepse janë mesazhe nëpërmjet të cilave nxitemi drejt më të mirës në jetën tonë. Sot kur ka një përpjekje të çuditshme për të përhap ligësia, mungesa e moralit, e shturjes në emër të lirisë o individit të kështu me radhë, pa tjetër që kemi nevoj me ju rikthy tabanit. Edhe ato thirrje që i bajmë shpesh herë në përxhamit tona, në përligjërata, në për konferenca, në emisionet të ndryshme, në takime, kështu me radhë, për të rujt tabanin nuk janë kot. Sepse sa ma shumë që e rujmë tabanin ton, edhe sa ma shumë që bahemi të gjithë së bashku për t'i ba balë kësaj kryqëzate të egër kundër islamit dhe vlerave tona islame, por edhe aty në kombëtare, aq më tepër ne vërtetojmë veten tonë edhe dëshmojmë se jemi dikushi. Edhe aq më tepër bahemi shembull i mirë për fëmijët tanë, për nipët, për mesat, për ata që vinë, që kanë me pas pa tjetër nevoj për modelin tonë, sepse për ndryshe, modelet negative që përhapen gjithandej janë kaq shumë sa që njeriu nganjëherë ka frikë edhe për veten e tij, jo më për fëmijët edhe ata që vijnë. Në 33-shin ka disa rregulla që zani i lartë Ravisa i thon detyra të domosdoshme për çdo musliman. Sa janë ato? Ktu janë 61 pika, 61 fjali. Nëse lejon koha, i lexoj të gjitha ato, për ndryshe në një rast tjetër, inshallah ta'ala. Thot, muslimanët duhet të bajnë figurë të mirë, regulli nëmër një, duhet me bajnë figurë të mirë, sepse ti je shemull, dhe ti je pasu si Hazreti Muhammedit alayhi salatu wasalam, që është shemulli i krejtë shemulltyrave. Atëherë, a mundesh ti që pretendon dashninë Hazreti Muhammedit alayhi salatu wasalam, pra ti si musliman, unë, të gjithë ne, a mundesh me thanë si unë pasoj atë që është shemulltyra ma e përkryme, e për vete me kenë shumë lërgë asaj shemulltyre? Këta zotnit tonë, Rahmet Pashin, thonë, muslimanet duhet të bajnë figurë të mirë, tu e majte detyrat e domosdoshme që shinohen këtu poshtë. I kam analizu këto të qitha burojnë nga Kurani dhe nga hadithet e pejgamberit, alesoratu vësalam. Që janë të detyra? E para. Një, thotë me kujtu e Zotin. Me kujtu Zotin, e para. Dhe me thanë, ja i hëllëdhina amenu dhukurullahi dhikran këthira. Ojë të cilët keni besu, përmendeni Allahun me sa ma shumë dhikër. Dhe me thanë, mas me harru Allahun azze o gjelë në asë një moment, pa tjetër që është pika e parë që duhet me pasën hatër çdo musliman. Pejgamberi alayhi salatu wasalam, i mëson në sahabët e ti dhe i thotë, dhe në përmjet ty në të gjithëve ne, ittaqillaha haythu ma kunt. Pra frigoju Allahut kudo që të jesh. Pra përmend Zotin kudo që të jesh. Wa atbi'i al-sayyi'ata al-hasana tamhuha. Edhe pasoje të keqen me një të mirë që ta fshi atë. Edhe sillu me njerëzit me khuluq hasan, me mirësjellje. Atëherë, pika e parë me përmend Zotin kudo që të jemi. Me ju frigu Allahut azza wa jall kudo që të jemi. Dhe kulmi i përmendjes së Allahut azza wa jall është kur jemi vetëm. Kur jemi vetëm, na thoshte hoxha Rahmet Past, Sheikh Behbi Suleiman Gavoçi Rahmet Past, na thoshte që na kanë mësuar të parët tanë edhe edukatorët tanë që kur ti jesh vetëm, edhe të rrain mendja, të rrain nefsi jot për me bë diçka që nuk duhet me e bë, edhe këtu ti mundesh me vendos dy pika dhe me fol shumë çka. Që kur je vetëm, mundesh me ba shumë çka që është në lume, edhe mos me të pa kërkush. Jo një, dy gjana. Me dhjetra, me qindra gjana mund të bahen, duke kënë vetëm. Ose duke kënë larkë syve të njerëzve, pra ku nuk të shef kush.
ose ku jena 2-3 vete dhe nuk e din kërkush, edhe them mos ta marrin vesh kush, mos ta shohin kush, mos ta ndin kush. Nuk ka muslimani ashtu. Po hoxha që na thoshte, thoshte kur ti jesh vetëm, kur ti jeni vetëm, edhe t'ju ngacmojnë nefsi për me bëa diçka që nuk duhet, përfituroni sikur në ato momente aty ku ju jeni shfaqet një prej njerëzve tuaj të dashur. Nana, baba, hoxha, një mik i mirë. A mundesh ti në sytë të ty në me e ba këte që desh dhe me e ba të ashti? A e ban dot? Jo. Frenohesh. Frenohesh. Për muslimani, sa herë që nefësi ti mundet me rajt për të ba diçka të damshme, pa tjetër që me një herë, kujton Allahun azza wa jall. Imagjino me thamë për shembull, po marrë me u shfaq pejgamberi një tash alayhi salatu wasalam. Ose po me hy hoxha një tash një tu, edhe me pa tu e bën këtë punë. A bëj? Po marrë baba. Po marrë nana. Një profesor i joni në Damask, i biri një hoxha shumë të shumë, thot një ditë një djalë i ri prej xhamatit ton, u thoi drejt Francës. Unë ta kinë në gjukte edhe ma përpara për mejet. Thot edhe me tregon vetë kur u këthy. Najti në Francë, në Paris për një kohë të gjatë. Edhe thot një natë prej netve, një moment dopsijet, e shkova për të ranë haram. Thot edhe, hyna në dhomë veti dyti. Edhe personi që kisha pagu për me ardhë me mu, u bagadi, edhe po shkonim drejt finalizimit të asaj që parështë në lumen e islam. Thot edhe, sa hape më sënyt, subhanallë, mu shfaq hoqa për parasyve të mi. Edhe thot, dhe me thanë, unë nala pa këtë thash, e, që më të banë më rëdha? Unë bëj këtë punë, unë bi në këtë haram, unë bi ka qëposht, unë bëhem imoral, unë që jam djallë gjamiet, unë që i kam dhanë besën hoqës për më najtë besnik në islam, edhe thot, i mylla sëtë, i thash asaj që kishte ardh aty, i thash veshu edhe ja ku i ke paret edhe shkon punë tane. Tha, ore, aje në vetë e ti, unë, thash asi fjalë. Urna paret, për që ki ardh, edhe shkon punë tane. Thot edhe e kalova ta natë natë duke qa dhe duke i kërku falja Allahot, a zëvëgjel për këtë që kisha ba. Ha, subhanallah, ka një moment që njeriu mund shkojnë edhe deri në buzë të greminës, dhe sa ma të forë që ta ketë besimin, edhe sa ma të forë që ta ketë lidhjen e ti në besim, me një prej eulijave të Allahut, a me një prej njerëzve të mirë të kohës, aq më tepër e ka mundësinë për të tërhek një hapmrapa dhe një hapmrapa derisa shpëtoj nga ramja në gërmin. Kjo është parim tek ne. Për pika e parë, me cilën edhe pejgamberi alayhi salatu wasallam i edukonte sahabët e tij, ishte ittaqillaha haythu ma kunt. Pra frigoju Allahut kudo që të jesh. Po nëse vepron një të keqe, dhe të gjithë ne gabojmë, edhe mund të veprojmë diçka jo të duhur, thot wa atbi'i as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha. Edhe pasojë të keqen me një të mirë. Do jep ki bëj gabim, jep një sadaka. Ki bëj gabim, më një herë kërko falje Allahut azza wa jalla, thuj kur ma nuk e bëj këtë punë. Më thot dikush, vallahi e kam bëj disa herë për hoç këtë punë, po prap mrën nefsi, po problem për? Ti veç mos u tall me Zotin tën. Dhe mos e bën këtë rrug, si vetë thanë, hapër se baj gjuna, tha me stagfirullah, baj gjuna, tha me stagfirullah, jo, mos e bën rrug këtë. Ti thuj që unë, inshallah u ta'ala, baj tobe, sot të tham, ja rop, sa ti jem gjallë, unë nuk e baj ma këtë punë. Nuk raj, nuk mashtroj, nuk marrë rëshvet, nuk e qoj zanin para babës edhe nans, nuk sile me, si harbut me këte apo atë, për e familjarve, me fëmit, me kudiju me matë madhin, me... Nëse në një herë, për një moment të caktum, kudiju në zemrim e sipër, ti mund të rëshqasësh për e kësaj që këtë bëa tobe, thuj e stakfirullah dhe thuj o zëtë më falë, stakfirullah, që banë më rëkshu, unë kam bëa tobe, la ilaha illallah, stakfirullah. Banë tobe, se Allah zë vëllë të pranon, dhe banë tobe për mësë më u këthyta ajo, të mamë, si ta kemi të qartë. E para, e dyta, subhanallah, vetëm e këtë mundi me najtë dhe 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 nesër duke folë, bre Allah, Allah. E dyta,
Sot me u vesh edhe me mbulu e vendet e turpshme. Me u vesh dhe mbulu vendet e turpshme. Edhe ne edhim, edhe kemi mësu prej imamve tanë, hoxhallarve tanë, edhe prej librave tonë, se cilët janë kufijtë e të ndalumës në islam. Gruaja, si që ka mësu pejgamberi alayhi salatu wasalam, mas mu duk prej saj, kur të ketë hynë moshën pjekurisë, përveç ftyrës edhe durve, të mam, mulesa. Mashkulli ka ato kufijtë e vetë, prej të pjesa e kërtinzë dhe deri në ngju. Por natyrshëm, që ne nuk dalim kështu jashtë, Nuk dalim kështu jashtë, po vishëm i bukur, e kemi urdhën kuranor, e kemi ajet kuranor që me uvesh mirë, me umajt mirë, sidomos kur vim në xhami, pra kur vim në vend ku të bohen njerëz, me ulë me erë të mirë, është ditë e xhumasut. Tamam? Pejgamberi alayhi salatu wasallam na ka mësuar me umajt, me uvesh mirë, mos me kenë të luckosun, edhe nëse jemi të varfën. Ani. Edhe me harra me kenë. Pejgamberi ka arnu, alayhi salam shekhna. Edhe pejgamberi ka arnu, alayhi salatu wasallam. Ani. Hazreti Omeri ka pas gjyben e ti me arna. Ani, ka djetarë plot që ka absolutisht. Ama me uvesh mirë, me uvesh bukur. Me ken pastër, me të ardhira e mirë, me ken me dignitet. Dhe jo me ushfaq muslimani, si që nuk i takon me ushfaq, si që shohim sot në realitetet e përshudnume. Islame dhe jo vetëm. Atë që unë e them shpesherë. Dhe më thanë, djali i ri i joni, që del me pantalonat e shkurta në rrugë. Mulla ti nuk veshesh ashtu ti je musliman? Ku e ke dinjitetin tënd? Ku e ke dinjitetin e personalitetit tënd si musliman? Pastaj vjen në xhami dhe kërkon nëse ka ndonjë boçë, ndonjë diçka me vesh sipër, ndonjë gelabia apo se të nuk falem me këto. Po pse ti para se më ardh këtu ku ishe? Në rrugë. Po pse Allah subhanahu wa taala që është këtu në xhami, edhe ki ardhmë u fal këtu në xhami, atje në rrugë nuk është? Allah subhanahu wa ta'ala, që është me ty kudo që ti jesh, edhe është ma afër të jetë se sa dëmari i qafës, nuk është me ty kur i ki vesh ato pantallona, ose atë bluz, me turlit a kam shkrimesh edhe, e reklamash edhe, që janë edhe të nalume, se Allah subhanahu wa ta'ala, kur i ki vesh ato pantallona të shkyme, e të sapërlume këshu, edhe ku dela ureti jashtë, nuk është me ty kur i vesh ato, jo po është moda hoqë, ha, është moda, atjerë dush me e damenden, a moda e islamit, E moda e Kur'anit e sunetit pejgamberit a.s. Apo moda e dikuj që ti nuk e dina se përse e ka ba atë me tërhek ty drejt diçka e që është analu në fejnë tane. Ndaj e menen. Për regulli i dytë thot me uvesh dhe me umullu vendet e turpshme. Edhe këtu do të nalem sepse nuk kemi ma ko. Në fakt janë 61, shikoni. 61. Këto, inshallah ta'ala, do t'i botojmë. Do t'i nxjerrim edhe si një fletushk edhe mish përndane për tana xhamiat. Më pëlqeu shumë. Në 33-shin, 61 pika, me i ditë çdo musliman. Krejt e kanë origjinën në Kur'an edhe në hadithet e pejgamberit alayhi salatu wasalam. Allah azza wa jalla na baf për atyre që ndiqojnë fjalën dhe veprojnë më të mirën e saj dhe na udhëzof drejt më të mirës. Alhamdulillahi rabbil alamin.